Strategjia e mbrojtjes së fëmijëve ka qenë pjesë e një seminari të zhvilluar gjatë ditës së sotme mes gazetarëve dhe përfaqësuesve të institucioneve ligjore. Me mbështetjen e Institutit të Medias, takimi ka mbledhur gazetarë të fushave të ndryshme në gjithë qarkun e Gjirokastrës, ku janë diskutuar tematikat mbi mbrojtjen e fëmijëve kashi medias dhe politikat në këtë drejtim. Ledia Muraku, ekspertë ligjore, shpreh mbi mënyrat ligjore të mbrojtjes së fëmijëve në median e shkruar dhe vizive, duke parashtruar dhe respektimin e anonimitetit në këtë drejtim. Fëmijët janë ndërsërisat më vulnerabël të shoqërisë, duhet krijojmë një ndjeshmëri të veçantë për to. Duhet kemi në vëmendje që gjatë gjithë kohës ato janë të mbrojtur nga familjarët dhe shoqëria i ka në vëmendje, po janë ndër viktimat kryesore të cilat vullnimi të drejtave të tyre sjell pasoja shumë të madhe në rritjen e edukimit gjatë gjithë jetës. Media mbulon pjesën më të madhe të problematikave të fëmijëve, por duhet patur shumë kujdes lidhe me të mbrojtjen e dhënave personale, si dhe ofrimin e një shërbimi më të madh për to. Shoqëria shumë pak i një mekanizmat mbrojtjes së fëmijëve, kështu që duhet kemi shumë kujdes në raportimin e rasteve të cilat kemi abuzim dhe shfrytëzimin e të miturve, për të ofruar një mbrojtje sa më të madhe. Prindrit janë mbrojtësit më të mëdhenj të fëmijëve të tyre, por ka raste që janë dhe abuzuesit. Jo vetëm për prindër, po të gjithë qytetarëve kërkoj që sa më shpejt ato të raportojnë rastet e dhunës familje, si në komisaratin e më të afërt të policisë, në bashki janë punojësit për mbrojtjen e fëmijëve dhe bëhet një koordinim shumë i mirë i rastit për ta vendosur sa më parë fëmijën në mbrojtje dhe për të ofruar një shërbim sa më të madh. Ndërkaq Agim Doksani, koordinator i Institutit të Medias, ka pohuar se qëllimi i këtyre takimeve është prezantimi dhe njohja e respektimit të kodit familjar në formatin e gazetarisë. Mendojmë se raportimi etik është një çështje që gazetarit i duhet të rikujtuar vazhdimisht herë mbas here. Për faktin se të gjithëve neve na merr rutina e punës përditshme. Jemi shumë të ndërgjegjshëm për trysninë që kanë korrespondentët e rrethëve nga redaksitë qendrore për të qenë sa më shpejt në vendngjarje, për të marrë lajmin sa më të nxehtë, po themi, dhe të gjitha këto elementë përshpejtues shpeshherë çojnë në anashkalim, në harresë të elementit etik, qoftë ndaj qasjes për fëmijët, por edhe në raportimet në përgjithësi. Prandaj, kujtesa të reprasëshme për etikën janë gjithmonë të mira, mendoj unë, sepse diçka në mendje njerëzve ju ngelet, gazetarit i ngelet pa diskutim, dhe në atë momentin sa do në ngutesi për të tjetë për të realizuar kronikën apo lajmin, ai gjithmonë do kujtohet edhe për aspektin etik, do ta përmbaj veten edhe nëse bën një pyetje çik më që i kalon kufit e etikës.